Do mundohem të përmbahem, po e kam vështirë. Shpat që vlla. Mendova se do takohemi diku, të ham një drekë bashkë, ashtu si më premtove. Kurrë s'kam menduar se do të vinte dita kur do të duhej të të thoja lamtumirën e fundit. Kaq herët, aq padrejtësisht. Të paktën të këndonim dhe një herë në tavolinë, ashtu siç dinim ne. Kaq shumë gjëra na ngecën përgjys, kaq shumë fjalë na mbetën pa u thënë. Pavarësisht emrit tënd të madh, suksesit, talentit dhe gjithçka që ndërtoje me punë, për mua ti do mbetesh gjithmonë Shpati me zemër të pastër dhe buzëqeshje të bardhë. Ashtu siç të njohëm të gjithë, i dashur, i butë, i qetë dhe plot shpirt. E deshe muzikën me qenien, me gjithë qenien tënde. Dhe unë dua të besoj se sot, atje lart, ti po i këndon me engjujt. Me atë zërin tënd që preke pafund zemra. Të gjithë jemi udhëtarë të asaj rruge. Një ditë do vijmë dhe ne. Dhe atë ditë Shpat do këndojmë bashkë, ashtu siç më premtove. Ngushëllimet më të sinqerta për të gjithë të pranishmit, në veçanti për familjen, për nënën e tij, zonjën Gjylymsere dhe bashkëshorten e tij, Selvien. Zoti ju dhashtë forcën në këtë dhimbje të madhe. Shpat, të rrojmë dhe të kujtojmë gjithmonë, u prehsh në paqe.